Reagimet e dytë me kushtet. Reagimet e dytë tifo grupeve para se të vazhdojmë diskutimin. Tifozat kuqezis pare, me që janë tifoza pra që mbështesin dhe përkrojnë kombëtaren e Shqipërisë. Lajmet për organizimin e kampionatit evropian të shpresave U21 2027 nga Serbia kanë qarkulluar si në fillim të marsit 2024. Në këto lajme njoftohet se Serbia aplikon vetëm për të organizuar këtë evropian. Në të njëjtat raportime të lajmet shkruhet se Serbisë mund t'i kërkohet nga UEFA që të organizojë kampionatin së bashku me Shqipërinë. Serbia përveç krimeve dhe gjenocidit ndaj shqiptarëve është dënuar në disa raste nga UEFA për tifozët e saj racist e të dhunshëm deri në vrasje. Sa për marrëdhënie të drejtë për drejta sportive të Shqipërisë me Serbinë, pamjet thirrjet kriminale për thirrjen dhe vrasjen e shqiptarëve, goditje ndaj lojtarëve tan në 14 tetor 2014 dhe terrori ndaj delegacionit nuk besojmë se janë harruar. Një lloj vazhdon përhapja parullave të ngjashme nga tifozët serb në ndeshje ku nuk janë as pak të përfshirë skuadrat shqiptare. Për asnjën nga këto nuk është kërkuar falje, përkundrazi kanë luftuar edhe sportivisht kundër nesh deri në shkallë më të larta gjyqësore sportive. Duke qenë se shpesh edhe me të drejtë sporti përdoret për të promovuar paqe, bashkëpunimin, mirëkuptim dhe shpresë, do të duaj falsiteti, fasada, propaganda dhe në rastin më të mirë PR-i të organizoj dhe të shiteshin publikut pak më profesionalisht. Kështu që mirë do të ishte FSHF të tregoj nëse paraprakisht ka kërkuar të organizoj U21 Euro 2027 së bashku me Maqedoninë e Veriut apo me Malin e Zi, përsa shesim fytyrën dhe interesat etnike. Fqin kemi, bol s'kemi, pse ka përsejmë Kosovën për t'i dhe ndim Serbis. Reagimi i tifozave kuqezë dhe reagimi i plisave, reagimi i plisave gjithashtu i me tone bukur të ashpra. Tërhiquni e kërkonin ndjesë të rënve e të gjallëve. FSHF paska kandiduar bashkë me Serbinë për organizimin e evropianit U21. Nuk e kuptojnë përse një pjesë e Shqipërisë, sidomos asaj zyrtari, ka përcaktuar vetes detyrën e rehabilitimit të imazhit të Serbisë në sytë të botës. Serbia mbetet po ajo që ishte për qindra vjet, gjenocidale, fashiste, antishqiptare dhe mbi të gjitha është ende pushtuese trojave tona. Andaj bëjmë thirrje federatës të tërhiqen nga kandidatura të mos vazhdojmë tutje këtë marri. Nuk mund të bashkëpunoni me një shtet që luginën e ka ende të pushtuara që Kosova ende e konsideron të veten, me një shtet që ende na ka shumë borxh. Tërhiquni e kërkoni ndjesë të rënve të gjallëve, për zërat që presin pa durim që ne të kthehemi kundër Shqipërisë, veç ju kujtojmë se dashuria jonë për kombin nuk kurzohet nga veprimet e individëve as institucioneve. Shqipëria dhe Prishtina janë tonat, janë kuq e ze e për të luftojmë ne. Shihemi në Gjermani. Reagimi i plisave. Lushtako, se ishë një këto dy reagime të dy tifozrive? Unë i kom lezu dëma dy reagime të këty në dy tifozrive. Janë dy tifozrit matë moja, matë rëndësishme dëma edhe për vetë kombëtaren e Shqipërisë. Edhe unë besoj që edhe presidenti Duka do t'i analizoj këtu deklarata, sepse realisht na duhet me pranu që tifozrit janë një prej aktorëve kryesor, do të thonë që futbolli apo realisht futbolli nuk mund të ekzistojë pa tifoz. Po, është e vërteta dhe luhet për tifoz, edhe janë domon grupet që përkrojnë edhe ndihmojnë maksimalisht domon kontorën, ndoshta janë është një prej arsyeve që këto tifozri do më anë ndihmesën më të madhe ja kanë bo kombëtare shqiptare, do më edhe motivimin më të madhe për më u kvalifiku në kampionatin evropian, dhe unë besoj edhe shpresoj që edhe Duka edhe Federata Shqiptare do të analizoj të gjitha këto reagimet, jo vetëm tifozve, të grupeve të tifozve, po edhe shumë trenerave, shumë sportistave, futbolistave, dhe në fund do ta merr atë vendimin e duhur, domethënë që realisht mos t'i lëndoj sportistat e shtetit të Kosovës, e kryesisht futbollin, sepse me të vërtetë u falen edhe më herët ato që i ka shkaktuar Serbia, nuk kem nevojë t'i përsëritëm, dhe besoj që Serbia çdo herë do të jetë pa i shtetë që
Kosovën zgjithmon do ta luftoj në mënyrat më të vrashta dhe më të këqija dhe më të mundshme që do ta ketë mundësinë dhe do ta pengoj domon çdo formë që sporti në Kosovës të mundohet mos të talent ta zhvilloj apo të ngritet në ato nivellet çfarë ne mundohemi edhe dëshirojmë ta tashojmë sportin e Kosovës. Unë mendoj që kjo 99% është punë e kryme. Ky kampionat do të mbahet edhe në Shqipëri edhe në Serbi.